Përshëndetje të ndëruar teleshikues të Drita Televizion, du t'jemi së bashku në këte edicion informativ ju njohi me zhvevimet e ditës. Ish kryeministri Sali Berisha tek Saragoj lidur me çështjen e incineratorëve deklaroi se Arben Ahmetaj dhe familia e tij është kërcënuar. Kreu i Partisë Demokratike kërkoi dhe dorëheqjen e menjëhershme të kreut të Inspektoriatit të Lartë të Drejtësisë Artur Metani. Ky fundit sipas Berishës është përgjegjës në aferën e incineratorëve. Ish kryeministri Sali Berisha ka marrë në mbrojtje Arben Ahmetajin dhe familjen e tij. Teksa reagoi për aferën e incineratorëve, ai deklaroi se ishte numri 2 i qeverisë dhe familjarët e tij po kërcënohen me jetë. Unë ju informoj se prej 3 javësh bëshri kërcënimesh me jetën e tij, të prindërve dhe familjarëve të tjerë, fëmijëve vërshojnë nga të katër anët drejt Arben Ahmetajit. Këto kërcënime kriminale dëshmojnë të merrin dhe datën që Arben Ahmetaj u ka kallur Edi Rams Erjon Velis si bosët më kryesor të vjedhjes së shekullit. Me këto kërcënime ndaj Arben Ahmetaj, Edi Rama dhe Erjon Velia i kërkojnë me çdo kusht t'i mbyllin gojnë atij dhe ai të mos guxojë të bëj publike të gjitha të fshehtat, inskenimet, ndërhyrjet, depresionet e Edi Rams dhe Erjon Velis si kupol kryesore e vjedhjes së shekullit në këtë proces. Berisha u shpresa Ahmetaj është kërcënuar nga burgjet, ndërsa thase hetuesit të shkojnë atje dhe ta pranojnë si bashkëpunëtor të drejtësisë. Ju bëj thirrje të gjithë atyre hetuesve, prokurorve, policëve, punojësve të organeve të zbatimit të ligjit që janë të interesuar në zbardhjen e të vërtetës rreth vjedhjes së shekullit, të marrin të gjitha masat për të mbrojtur familjarët, fëmijët, por dhe vetë Arben Ahmetajin. Të dërgojnë atje ku ndodhet ky i fundit. Hetues, grup hetuesish të çështjes duke e pranuar atë si bashkëpunëtor të drejtësisë. Berisha kërkoi pashtu dorëheqjen e Inspektoriatit të Lartë të Drejtësisë Artur Metani, pasi sipas tij është i zhytur në aferën e incineratorëve. Kërkoi dorëheqjen e menjëhershme të Inspektorit të Lartë të Drejtësisë Artur Metani, i cili është ligjërisht dhe penalisht një nga përgjegjësit më kryesor të aferës së djegësave në Shqipëri. Artur Metani informoi shqiptarët se është bashkë me Angela Gaçin, njeriu që ka argumentuar, që ka marrë pjesë në arsytimet më antiligjore që qëndrojnë në bazë të vendimeve të Këshillit Ministrave dhe Ministrive të tjera. Ndërkaq, Sali Berisha i bëri thirrje institucioneve të drejtësisë të nxjerrin në dritë aferën shekullore siç e quajti ai. Gjithashtu, apeloi që parat e vjedhura nga incineratorët t'i kthehen qytetarëve. Partia Demokratike ka kërkuar anulimin e koncesionit të check-upit në një dalje për media. Deputetja e Partisë Demokratike Albana Vokshi deklaroi se 7 milion euro që jepen çdo vit klientes së Edi Ramës Vilma Nushit, sipas saj duhet të shërbenin për rritjen e shërbimit në spitala. Partia Demokratike ka denoncuar këtë të njëjtë koncesionin e check-upit, i cili sipas Partisë Demokratike është një nga më të dështuarit dhe të korruptuarit. Në një deklaratë për media, deputetja Albana Vokshi thotë se check-upi është koncesion i parë në shëndetësi që hapi rrugën për tre të tjera, të cilat shkatruan çdo shtyllë të shëndetësisë. Partia Demokratike ka denoncuar qysh në krye të herës koncesionin e kontrollit shëndetësor bazë ose siç quhet ndryshe atë të check-upit. Si një nga koncesionet më të korruptuara, si një nga koncesionet më të dështuara të qeverisë së Edi Ramës. Motej, deputetja thotë se 7 milion euro të koncesionit të dështuar të check-upit do të mjaftonin për të siguruar kurat dhe mikimet e munguara të sëmurëve me kancer. Koncesioni i parë në shëndetësi që hapi rrugën edhe për tre koncesione të tjera që shkatruan çdo shtyllë kryesore në sektorin e shëndetësisë. Check-up u përgatit, u hartua, u tenderuar, jo duke pasur në vëmendje interesin e publikut, por duke pasur në vëmendje vetëm interesin e privatit, në këtë rast të Vilma Nushit, mikeshës, klientes, sponsores së Edi Ramës.
Shkeljet ligjore janë të shumta, që në fazën e parë me hartimin e kritereve, me vlerësimin e ofertave, procedurën e njoftimeve duke vijuar në fazën e dytë ato të tenderimit, ku Ministria e Shëndetësisë, Ilir Beqa, në atëko Ministrë Shëndetësie, shpalli fitues, ofertuesin më të lartë, 20% më lartë oferta. Vokshi inkurajon Spakun që ashtu si me inceneratorin e Tiranës të sekuestroj edhe koncensionin e check-upit. Eksportuesit shqiptari kanë dërguar një letër institucioneve ndërkombëtare sa i takon situatës me rënjën e euros në vendin ton. Eksportuesit kërkojnë ndërhyrje dhe asistencë për politikat monetare dhe fiskale që lehtësojnë goditjet nga kurset e këmbimit. Sipas tyre, rënja e monedhës europiane po ndikohet nga paratë e krimit, ndërsa theksohet se forcimi i lekut nuk vjen për shkak të forcimit të ekonomisë. Zhvlerësimi i monedhës euro vijon të dëmtojë aktivitetin eksportuesve, sipas të cilëve rënja e saj po ndikon në prurjet kriminale në ekonominë shqiptare. Shoqata e eksporteve në një letër dërguar institucioneve ndërkombëtare financiare si FMN, Banka Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim, Banka Botërore, si dhe Ministrisë së Financave dhe Bankës së Shqipërisë kërkojnë marrjen e masave të menjëhershme. Do ta vlerësonin pozitivisht nëse forcimi i monedhës kombëtare do të vinte nga forcimi i ekonomisë sonë për shkak të rritjes së produktivitetit, rritjes së konkurrencës, rritjes së investimeve të huaja direkte dhe të ardhurave nga remitancat. Por luhatjet e mëdha dhe të përkohshme që dëmtojnë rënd eksportuesit dhe turizmin duket se ndikohen edhe nga paratë informale apo kriminale në ekonominë shqiptare, kryesisht në pasuritë palueshme dhe bizneset fitimpruruese. Eksportuesit shqiptar vlerësojnë se këto luhatje ndoshta do të ndjehen edhe më shumë në vitet në vijim. Konsiderojmë se do të ishte shumë e vlefshme për të bashkuar forcat dhe me ekspertët e huaj për nxitjen dhe lehtësimin e politikave të eksportit, ku përfshihen politikat fiskale ato monetare, por edhe rëndësia e reduktimit të kostove dhe të ngarkesave fiskale. Ne mbetemi me shpresën e plot se institucioni juaj do të na ofrojë ekspertizën e kërkuar, e cila bazohet në faktin se ju keni eksperiencia shumë të gjata dhe nga gati të gjitha shtetet anëtare. Shoqata e eksportuesve ka ngritur disa herë shqetësimin në takimet e zhvilluara me Ministrinë e Financave dhe Bankën e Shqipërisë dhe thellimin e humbjeve në aktivitetin e tyre nga rënja e lartë e euros. Ministri i Brendshëm Tauland Badha aplikoi të enjte në zyrat e Identitek për rinovimin e pasaportës biometrike. Ministri Badha mori kuponin pranë zyrave të postës shqiptare e më pas u paraqit në zyrat e Identitek, ku vijoi me depozitimin e të dhënave biometrike, sa ka shërbimet për pajisjen dhe rinovimin e dokumenteve të identifikimit, kryen që prej një gushtit nga kompania shtetërore Identitek. Ministri i Brendshëm Tauland Badha aplikoi sot që në orët e para të mëngjesit për rinovimin e pasaportës biometrike, shërbimet për pajisjen dhe rinovimin e dokumenteve të identifikimit kryet prej një gushtit nga kompania shtetërore Identitek. Për të pajisur me kartë identiteti dhe pasaporta, qytetarët do duhet që të blejnë kuponin për katës pranë zyrës së postës shqiptare. Edhe Ministri i Brendshëm ka ndjekur të njëjtën procedurë pas marrjes së kuponit të shparaqitur në zyrat e Identitek për të vijuar me depozitimin e të dhënave biometrike. Shtetasit që kanë bler kuponin e vjetër me logon e ish koncensionarit dhe që nuk është përdorur, tashmë kanë mundësinë të shkëmbejnë me kupona të rinj të kompanisë shtetërore Identitek pranë postës shqiptare. Ministria e Brendshme dhe Identitek duan të sigurojnë qytetarët se pagesat e bëra do të jenë të vlefshme përmes procedurës së shkëmbimit të kuponave të vjetër me të rinjt. Prej ditës së sotme në sportelet e postës shqiptare qytetarët do të gjejnë edhe kuponat për shërbimin me procedurë të përshpejtuar. Ministri i Brendshëm Tauland Badha deklaroi gjatë takimit me struktura drejtuese të policisë vendore në Dibër se parandalimi dhe goditja e ashpër e fenomenit të dhunës në familje do të jetë prioritet në detyrën e tij. Më tej ai shtoi se policia dhe jo vetëm duhet të ndryshojnë mënyrën e reagimit ndaj këtij fenomeni që mbetet ende shqetësues. Gjatë në takimi me strukturat e drejtuesve të policisë vendore në Dibër, Ministri i Brendshëm Tauland Balla tha se parandalimi dhe goditja ashpër e fenomenit të dhunës në familje do të jetë prioritet i detyrës së tij.
Çdo ditë në këtë detyrë do të bëjmë çmos që policia e shtetit në bashkëpunim me agjencitë e tjera listëpetuese të ngrihet në nivelin e pritshmërisë shoqërore të një vendi evropian për goditjen kirurgjikale deri në çorrënjohësje të dhunës në familje ku gratë bien viktime barbarisë së burrave. Çdo grua, çdo vajzë duhet të fitojë besimin absolut se telefonata apo denoncimi i saj për ndihmë tek policia e shtetit është hapi i duhur jetik për çlirimin nga mangthi, përpara se të jetë shumë vonë dhe përfitore mbi padrejtësitë ekstreme të dhunës. Motia ishte se policia dhe jo vetëm duhet të ndryshojë mënyrën e reagimit ndaj këtij fenomeni që mbetet shqetësues. Një qasje e re proaktive në luftën me këtë fenomen të huaj për kohën, vendin dhe Europën ku jetojmë do të jetë prioritet absolut në punën tonë të përditshme për qytetarët dhe me qytetarët. Gjatë diskutimit, Bava tha se fenomeni i shpërndarjes së lëndëve narkotike gjithashtu duhet goditur ashpër. Mteja i undal në disa problematika të tjera siç janë krimet midisore, për cilat tha se duhet trajtuar me shumë prioritet që nga prerja e pyjeve, shfrytëzimi i minjerave, si dhe qasja më e ashpër ndaj armbajtjes pa leje. E cëmëte me të tjera informacion u arestua në autorët e dyshuar të vrasjes me thik të Luljeta Prezës, trupi vajetis e cilës u gjetë poshturës të Dajlanit në Durës, në lagje nr. 13, mëngjesin e 2 gushtit të vitit 2023. Ata janë Aldo Brahimi, 22 vjeç, banues në Lushnje dhe Yudhi Grabovari, 45 vjeç, banues në Durës. Si pas policis, dyshohet se vrasja ka ndodhur pas një konflikti për motive të dopta, pasi autorët dhe viktima kishin konsumuar kokain dhe pikërisht poshtë urës së Dajlanit në vendin ku gjetë trupi pajet dhe gjithë skena është parë nga tre vajza, vetëm njëra prej tyre në moshën 15 vjeçare. Të dehur dhe në efektin e drogës, kështu do të avrisnin 32 vjeçarin Luljeta Preza, dy autorët e krimit. Vrasja ndodhi në Durrës, në zonën e quajtur Ura i Dajlanit, ku viktima dyshohet se qëndronin për punuar si punonjës së seksi. Ora ishte 1 e natës e datës 2 gusht, teksa viktima po qëndronte dhe me dy shtitase të tjera, si dhe me një 15 vjeçare. Autorët Aldo Brahimi, 22 vjeç, dhe Yudhi Grabovari, 45 vjeç, kanë qëndruar së bashku me viktimën dhe tre vajza të tjera në vendin e ngjarjes dhe kanë konsumuar narkotike, po për shkak të motiveve të dopta, Brahimi dhe Grabovari e kanë qelluar Luljeta Prezën me thikë duke e lënë të vdekur në vend. Trupin e saj, ata e fshehën në disa shkurra aty ku ndodhi dhe ngjarja, i cili do të zbulohej disa orë më pas, në orën 10 të mëngjesit. Ndërkohë, pas hetimeve të grupit hetimor të ngritur mes policisë dhe prokurisë së Durrësit, krahas arrestimit të dy autorëve të ngjarjes për veprën penale, vrasje me dashje kryer në bashkëpunim, në pranga janë vënë edhe tre vajza të cilat po qëndronin me viktimën, pasi ata nuk kanë raportuar dhe kallëzuar ngjarjen në polici, pasi ishin aty kur ndodhi vrasja. Nga ajo çfarë është mësuar deri tani, dyshohet se autorët e ngjarjes ishin dy endacake që qëndronin me viktimën dhe vajzat e tjera, ndërkohë çështja ka kaluar prokurisë së qytetit për veprimet më tejshme hetimore. Gjykata e Tiranës pranoi kërkesën e prokurisë për zgjatjen e hetimeve dhe për 3 muaj të tjera për ish-zyrtaren e Ministrisë së Financave Alda Klosi, nën akuzë për 3 vepra penale. Ajo arrestua pas dëshmisë sanitare së Rozeta Dobi, pasi u gjetën shuma të mëdha parash në banesë. Avokati Klosit thotë se prokuroria nuk ka prova kundër klientës së tij. Edhe për 3 muajt në vijim, Alda Klosi, ish-zyrtarja e Ministrisë së Financave, do të qëndrojë në burg. Gjykata e Tiranës vendosi të pranojë kërkesën e prokurisë për zgjatjen e afateve për shkak të sigurisë së provave të reja. Avokati i saj, Arbër Hoxha, e konsideroi se të padrejtë mbajtjen e klientes në qeli, pasi tha se akuza nuk ka asnjë provë përveç dëshmisë së pastrueses Rozeta Dobi. Tur masa e sigurimit duhet ishte ndryshuar, megjithatë ne jemi në kushtet që masa e sigurimit qëndron prapa rresme burr dhe gjykata në kundërshtim me ligjin ka pranuar kërkesën e prokurorisë për të zgjatur edhe me 3 muaj afatin e burgimit. Sipas avokatit Hoxhaj, ish-zyrtarja e financave i ka dalë zot vetëm një shumë të parave për cilën e ka justifikuar, ndërsa për pjesën tjetër duhet të jetë prokuroria që duhet provojë origjinën e tyre. Qëndrimi është i ditur tashmë, 130.000 euro të cilat kanë qenë në pronësitë Alda Klosit, ka dokumenta të lishme, si që janë deklaratat notariale të familjarve për xhaxhajin e smurë, dhe xhaxhaji i smurë ka ndruar jetë aktualisht, janë të saj, dhe për këtë është bërë dhe kallëzimi. Ndërkohë, pjesa tjetër e origjinës parave i takon prokurorisë rrethi gjyqësor Tiranë, jo e ka barën e provës. Lidhur me përmendjen e emrit Alda Klosit në dosjen e Arben Ametajt, Hoxha i tha se ndaj saj nuk ka asnjë procedim.
Ndaj shtetas e Salda Klosi, nga prokuroria e posaçme nuk ka asnjë procedim, qoftë edhe ta ketë pyetur edhe njerëz si person që ka dieni për veprën penale. Gjithë të tjera që qarkullojnë lart e poshtë, nëse ka diçka të vërtetë apo jo, këtu duhet parë, por qëndrimi i prokurorisë së posaçme është që nuk ka asnjë hetim zyrtar ndaj shtetas e Salda Klosi, qoftë ta ketë pyetur edhe njerëz si person që ka dieni apo thënë ndryshe si dëshmitare. Ish-zyrtarja e Ministrisë së Financave përfundoi pas hekurave pas dëshmisë së pastruese së Rozeta Dobi, e cila grabiti në shtëpinë e ish-zyrtares rreth 120.000 euro. Ndërkohë, pas kontrollit në banesën e pastruese së Rozeta Dobi, u gjetën edhe 400.000 euro të tjera që ende nuk dihet se kujt i përkasin. Një sasi tritoli është regjistruar gjatë natës në qytetin e Krujës. Është e paqartë se cili ka qenë objektivi i sulmit, pasi sasia e lëndës plasës e ka shpërthyer në mes të rrugës, ndërsa janë thyer xhamat e vitrinave dhe banesave. Një shpërthim tritoli është regjistruar gjatë natës në qytetin e Krujës. Sasia e lëndës eksplozive ka shpërthyer në rrugën Zim Zeneli, në afërsi të një biznesi me materiale ndërtimi. Biznesi është në pronësi të Ilir Sutës, i cili pas ngjarjes ka mohuar të ketë konflikte me persona të tjerë. Nga shpërthimi është hapur një grop në rrugë, ndërsa janë thyer xhamat dhe vitrinat e disa banesave e bizneseve aty pranë. Policia dhe grupi hetimor kanë qenë gjatë natës në vendin e ngjarjes dhe po punon për zbardhjen e saj. Në zonën ku ka ndodhur shpërthimi, nuk ka kamera në rrugë, ndërsa mbeten për të vëzhguar kamerat e ndonjë biznesi në zonë, nëse do të çojë në zbardhjen e shpërthimit. Një 28 vjeçar ka shpëtuar mrekullisht pas 10 orëve në mes të detit. I riu ishte nisur me një motor uji nga Porto Palermo drejt Borshit, por për shkak të një defekti mjeti lëndrues ishte fikur në mes të detit. Për pasojë rryma detare kishin zhvendosur atë në drejtim të ishullit të Korfuzit. Operacioni për kërkimin dhe shpëtimin e tij nuk zgjati pak, por 10 orë. Policisë kufitare i janë dashur plot 10 orë operacion kërkim shpëtimi gjatë natës në detë hapur për të shkuar në ndihmë një 28 vjeçari. Policia i ka shkuar në ndihmë një të riu i të cilit i ishte fikur jet ski në mes të detit gjatë natës për shkak të një defekti, teksa rryma detare zhvendosën 2.5 milje në thellësi. Ishin miqë e shtetasit të me inicialet KS 28 vjeç, banues në Tiran, që njoftuan policin duke thënë se kishin humbur kontaktet me këtë të fundit pasi rrethorës 20 për qëllime turistike ishte nisur me jet ski nga Porto Palermo drejt Borshit. Shërbimet e policisë kufitare të pajisura me 3 mjete lundruese dhe të asistuar edhe nga peshkatar të zonës ka nisur për të lokalizuar dhe shpëtuar 28 vjeçarin si rezultat një operacion kërkim shpëtimi që zjati nga ora 20 deri në orën 06:20 të ditës së sotme në detë hapur të kryer nga shërbimet e specializuara të policisë u bë i mundur lokalizimi 2.5 milje në thellësi të detit dhe nxjerrja në breg në gjendje të mirë të shëndetësore të 28 vjeçarit me iniciale KS. Për shkak të një defektit mjetit lundrues që drejtohet nga ky shtetas gjatë natës, ishte fikur në mes të detit dhe rryma detare kishin zhvendosur atë në drejtim të ishullit të Korfuzit. Tani uftohet të ndiqni parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e premte parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm dhe me diell. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 16 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 36 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekond në drejtimin vepërindimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 21 deri 34 gradë Celsius, Kukës 18 deri 30 gradë Celsius, Peshkopi 23 deri 34 gradë Celsius, Tiran 22 deri 34 gradë Celsius, Durrës 24 deri 29 gradë Celsius, Kavaj 24 deri 28 gradë Celsius, Elbasan 22 deri 36 gradë Celsius, Berat 22 deri 35 gradë Celsius, Korç 16 deri 31 gradë Celsius, Vlor 24 deri 29 gradë Celsius, Gjirokastër 19 deri 33 gradë Celsius, Sarand 23 deri 32 gradë Celsius.
Drejtori i Kosovës për ditën e premte parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm dhe me diell. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 21 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 35 gradë Celsius. Era do të fryrë me një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond në drejtimin juglindor, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovic 22 deri 33 gradë Celsius, Podujev 21 deri 33 gradë Celsius, Skënderaj 22 deri 32 gradë Celsius, Pej 24 deri 30 gradë Celsius, Prishtinë 24 deri 35 gradë Celsius, Gjakov 22 deri 35 gradë Celsius, Malishev 24 deri 33 gradë Celsius, Gjilan 21 deri 34 gradë Celsius, Ferizaj 21 deri 33 gradë Celsius, Kaçanik 22 deri 32 gradë Celsius, Prizren 22 deri 31 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Bashkë takohemi në edicionin tjetër. Deri atëherë, mirë takofshëm.